veçant si çdo vit ata na mbushin skenën me të gjitha moshat, me rite shumë interesante, me veshje shumë interesante. Kanë 71 vjet jetë, është ansambli Rugova. Dhe unë duar të rukitje, që është kjo heshtje kështu? Më shumë. Falenderit shumë. Rugova sonte vjen me këtë program. Këngë malsorçe do ta sjellin Shaban Demaj e Vesel Nikshi. Këngën Zot ç'pobën Rugova e shkret me lahut interpreton Hysen Kurtaj. Ritualet të luftës ekzekuton grupi burrave. Këngën Kanaxhexhi do ta këndoj grupi vajzave. Këngën Zeka i Sykut të ndojnë Beknik që e Shaban Demaj, një valë dyshe do tjetë në vazhdem, do da luajnë Shpresa Lajqi e Gjyle Zekaj. Pastaj këngën Tre Shërjanët janë ranë pazar, do da këndoj grupi burrave, valë me pistolet ekzekutojnë Fatos Elmana e Florim Nikqi, këngë Vajtimi do da sjellë Remzi e Shala, e valë a Rugovës Trashigohet, është emri i valës që luajnë Vesel Nikqi e Putrind Muriqi. E ndjekim Rugovën bashkë. Yeah, do my best, more important.
Domnă Voglea ști, eu poșciun letra te poșciun servi, eu tuie mi-o servit că me ma pașe, erineu tașcui postet potac putiote, erineu tazogli că ne tavra sașe, Ine u trećim dnjevmu repoće i kalugo, vas i kapejanu ki kođako, vas i kamletinu ki ka evro, pa će trijere po najtirjošku, Draj dir još kodra je ve paskaršku, Eu zoška don bre ošku odr memu, Eov nova tanine, eni mu iši vepštu nobre. Oh!
Ili.